Përshëndetje shikues të emisionit Startup dhe mirë se po takuemi bashkë. Sektori i produkteve pyjore jo drunësore dhe i bimve mjekësore aromatike konsiderohet ndër sektoret me rritje të konsiderueshme. Projekti promovimi i punësimit në sektorin privat të Agjencisë Visrane për Zhvillim dhe Bashkëpunim që nga viti 2016 ka mundësuar aktivitetet të ndryshme për rritje në prodhimtarisë primare, përmirësimin e kapaciteteve përpunuese apo prodhuese të kompanive dhe rritje në cilësisë produkteve vendore si dhe promovimin e këtij në sektorit bujqësisë. Andaj përmes këtij projekti, natyrisht në Biofat të Gjermanisë është një ndër panairet më të mëdha në botë, morën pjesë për herë të parë 5 vizitore apo 5 gra ndërmarrëse të Kosovës, të cilat kishin mundësi të shohin nga afër gjithë prodhuesit e tjerë të botës që ishin në pranishëm kuadër të këtij panairi dhe të marrin përvoja të rëndësishme rreth këtyre produkteve për t'i sjellë në kompanitë e tyre në Kosovë. Ishte një përvojë e jashtëzakonshme për to dhe natyrisht ne kemi ftuar sonte këto 5 zonja ndërmarrëse për të ndarë përvojën e tyre edhe me shikuesit e emisionit Startup. Kështu sonte në studio kemi zonja Zarie Malseu nga kompania Biofruti. Mirë se erdhe zonja Zarie. Kemi zonjen Havushe Bajrami, kompania 99 Lule. Mirë se edhe Havushe. Mirë se gjetëm. Me ne sonte është edhe Zymrie Krasniqi nga kompania Agroshqiponia. Mirë se edhe Zymrie. Kemi Blerinda Veleu nga kompania Agro Florentina. Mirë se edhe. Mirë se gjetëm. Kemi edhe Erblin Avdia nga kompania Blifshe PK. Mirë se edhe. Faleminderit që jeni sonte këtu ndajmë këtë përvoj që ju morët të ditë me parë në panairin Biofat 2020 që konsiderohet panairin më i madhë në botë për bimet mjekuese aromantike. Andaj e zonja Zarie, fillimisht po e nisi me ju këtë bisedë dhe për shtypjet e juaja për këtë panair. Për shëndetje, faleminderit spori për ftesën, televizionit juve, televizionit 21, që gjithëherë keni interesim ndaj grave se si po arrin deri te suksesit. Ju falenderoj shumë. Edhe falenderimi tjetër është për organizatën e PPS-s Swiss Kontakti, i cili na mundsoi një vizitë njëve grave në panairin Treditor në Nürnberg, në panairin Biofash në Nürnberg të Gjermanisë. Ishte një vizit shumë e mirë dhe një eksperiencë shumë e mirë aty. Qka ishte më rëndësishme për ju në kuadër të këti panajire? Po, më rëndësishme aty ishim, sepse ne ishim të gjitha që mirëshim me, të gjitha këto gra që mirëshim me grumbullimin e këtë në bimve aromatike, edhe aty pom edhe shumë organizatat ndryshme që kishin pru produktet e të në panajirë dhe ishë, që me thonë, një eksperiencë e mirë se i pashim ato që i kishin pregadit ato bimë të që i kishin reklamu aty, për neve ishte shumë mirë me po sa ma shumë, edhe qatë eksperiencë me sjellë edhe të na këtu. Edhe pse nuk ishin dishka ma të veçanta se të na, se të krahasu me tash në këtët agroprodukti që kanë bërë paketim, mu më do ka petë Kosova e kesh paketimin më të mirë. Sa ato që ishin, po është mirë me dalë, me po, se shet dishka ma mirë, po shet dishka që sështë edhe ma mirë se të na, dhe kështu që mi mora të të mirë, ato është shumë mirë. Sigurisht, zonja Avushe, po për ju, sa ishte i rëndësishëm kjo panajer? Gjëllë do të gjithqysh me të falinderu, se po rrugtojmë bashkë me këtë emision të juajin edhe duke që gjithë po e vërtetojnë që është arritë një sukses edhe të emision ju, po edhe të kompania jam edhe une vetë si personalitet. Une për mu ka qenë udhimi parë në Gjermani edhe u konë shumë një knaqësie veçantë se kemi shku mënyrë të organizume edhe u konë më shumë mirë që kërë kemi marë atë lejen aty me hy shkrujke kompania 99 Lule, Havushe Bajrami, do me thoni, diçka ishke një ndjenjë shumë e mirë, edhe mu dokë që është një arritun edhe pse ka halo punë. Ky panajir ka qenë shumë i rëndësishëm, si vizita, si edhe panajiri, na me po aty. Të gjithë prodhusit vendorë, edhe përpunusit e produkteve organike,
aty kanë qenë të i prezentu produktet e vita. Ne jena në sektorin e bimve mjekuse dhe aromatike dhe normal që na u interesojshme vetëm për sektorin tonë. Këna që si u kanë që kërë kemi pa dhe Kosovën aty, këto kompanit e mdoj, aty i promovu. Prezentu, të po, i promovu produktet e tyre. Kështë që PPS-ja është të e bo një punë shumë të mirë, duhet t'i falenderuemi shumë. Unë jam përfitu se duket e regull të ty në pajisjen, kultivim, në përponim, edhe fatit ashe dhe në këtë udhëtim, gjithashtu edhe shoqatën organika duhet ta falenderojmë sepse edhe ajo ka qenë iniciatore, edhe interesimi aq i madh i kompanive të mëdhoja, ndërkombëtare, të shtandi i Kosovës u kanë shumë interesant. Qëka e kishte më të veçantë që ata ishin kurioz të shojnë? Po, bimë të mjekuse dhe aromatike qysh e kom thonë për fillimit, e po thëmë tashë, vazhdoj të them, kanë vlera që nuk i adimi na heq, se këto jonë vlerësohen, të na po vlerësohen pa, ka fillu me e cëti shka ma mirë, më me gjithatë, ati është një vlerësim shumë jashtë zakonshëm. I karakterizon bimë të vlera që i kanë, klima, po edhe prodhus që janë shumë të përgjegjshëm, që kanë arritë, kanë hyrë atje, edhe aty ne ishin duke i pritë, rënë me komuniku për mi nënshkru me njëherë marrëveshjet. Ne e vizituam panajirin, edhe i vizituam ndoshta jo gjithë vendet, gjithë shtandet aty, se shumë i madhë, e na vetëm dy ditë aty o endëm na për panajirë. Shumica ishin me bimë mjekuse aromatike, frutat thata, po ka pas edhe produktet e tjera. Edhe ato përvoja me gra, me takime, me biznese, me prodhus, me fermerun e do t'i shkëndej. Nuk do t'i moj veç për viti. Vutë kontakte për bashkëpunim? Ne kena vnu kontakte atje për sektorin tonë. Po sigurisht për sektorin që ju kene përkacu. Ne kena vnu kontakte që është një kompani austriake për erza, është e interesumi marë. Të ne disa loje, jo na qa prodhun, po disa loje. Është një kompani farmaceutike që i kërkon disu që na nuk i kemi në tregë, sa ato janë vitëm për barna, por edhe një kompani është ajo e Austrisë edhe ajo i paketon qajra. Do me thoni paketon krejt procedurën me dorë, krejt me dorë i ka, nuk ka dëboja të mekanizmi. Tash i kemi marrë shumë e-maila, bilem mu e-mail, po dhe e pasha që edhe këtyne, kur i kemi që vizit kartat, ne i kemi që krejt njaj, do me thonë, të trijat i kemi dërzuat, apo na dërgoj neve, edhe disave ju kemi i këthy, po disave na nuk kemi interesim, sepse ata janë vetë shesin, po na kemi shpërnda vizit kartat, aty edhe aty në nështë a ju ka randor, mendojnë që na interesojnë disa produkte tyne. Përveç që me eksportu me të madhe, mu më interesoj këtë dhe me pasë se qësh paketohen ato produkte, qësh etiketohen edhe si shiten ato materiali tyre që përdoret. Por, ne po mendojmë që jemi dvogël, nuk jemi dvogël se na kemi fillu shumë, tash 11 vite one i kom bërë me këtë kompani. Nuk është për ju dhe gjatë që punonin e këtë. Por ato kur i pëqmi që sa ju punoni, do me thonë, ato ishin me dekada tona. Trashe gem nga gjyshi, trashe gem nga prendrit, ose kishke që ka fillu mbi 20 vite. Do me thonë, nuk jemi shumë braba. Nga puna e shikni që jeni shumë afer me punë këtyre. Jemi afer me produktet e tyne. Po mu më interesoj që në pastaj edhe, pasi që po po prodhoj këto edhe po paketoj e po etiketoj për treg ton, edhe produktet të ndryshme tjera për me i marrë këto edhe mi kombinu me produktet tona, për shambull, ose këto mi përpunu pak ma frutat mi kombinu me erza, ishë një interesant një loj formule dhe një kompani, të këqyrë me... Këto ishën ato që i keni parë, sigurisht, gjatë të dy ditëve që ndrip, do të ndalëm edhe në detajet të tjera, por fillimisht ta marë mendimin edhe tri zonjave të tjera për pjesëmarjen e tyre në panajirë. Zonja Zymrie, për juve ishte eksperiencë e re kjo? Po, ishte era parë që kam votuar, e falenderoj PPS-n që na ka mundësu për më shku me parë panajirën një mberg dhe Gjermanijës. Ishte e knasi për neve dhe pomë të shka trejë. Qëfar ju tërhoqin? Po, në Kosovë i kemë këto produktet njajtë, aset aty në sekur të të na, shumë mirë. Dhe në paketim, si s'ket ishka ma ndyshe sekur të na, njajtë, si dhe sekur të na. Pa diqka që u ekspozua, që mungon në produktin tuaj aktualisht? Jo, produktet që a kemë nalë, ata i keshen njajtë, si me frotat mali, si kështu me bimë të na njajtë. Nuk pa diqka ma të rejtë ma të veçanë së këtë Kosovë. S'kishtë diqka që ju ishi më shumë interesuar, të dini më shumë rrëth që të produkte që e këtë në panajarit, na e kemë këto në Kosovë të anë atë janë gjitha. Po, Blerinda, për ju?
Fillimisht faleminderit shumë për ftesën. E falenderoj shumë programin e PSE-s dhe Swiss Contacti që na ka mundësu për herë të parë me frekuentu një panajer si që është BFO, që është panajiri më i madhë globalisht për produktet organike. Do me thonë, ju vetëm atu të bujqësis organike, po ka pasë edhe paketimet ndryshme, kozmetika, të gjitha, ku të gjitha kanë qenë të certifikuara si organike. Për ne ka qenë shumë mundësi e mirë, për shkak që mu ka dhru një platformë që me mujtë edhe ma herët me saktu takime me biznesë ndryshe të ndryshme, klient potencial, e saktu takime dhe e ke posë sigurt që kime qenë e praneshme në BFA. Gjithashtu gjatë këtyre takimeve kemi arrit me kuptu që tregu i bujqësis organike, sidomos a i bashkimit e Europian, është shumë interesum që këtu produkte me importu prej vendeve që gjendën në Europë. Sidomos prej Kosovës, përshkak që shohin si treg më të sigurt edhe më të kontrolushëm sësa vendet tjera të botës të tretë që i quajmë e që janë shumë në kontinente tjera e më të larkëta prej bashkimit e Europian. Ishte hera parë që ishit ju e pranishme në një panajirë të tilë, apo keni pas edhe mundësit e tjera? Për mu ka qenë hera e parë që kom qenë në panajer, si përfaqësuese e biznesit, ndërsa kompaninë e ka përfaqësu persona tjerë edhe gjatë dy viteve tjera. Të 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 parë ju keni pas mundësine dhe të ekspozdoni produktet e juaj, apo? Për ekspozim ju ende. Apo vetëm si vizitor? Po, vetëm si vizitor, për shkak që në ka shku një ku, dirisa e kemi kuptu pak edhe proceduren, se si gjithë mund të këne në Kosovë shpesh herë nuk i qasëm i shumë platformave të informimet. Dhe ndoshta edhe për shkak që mundohemi të krymë shumë punë, brenda një kohë shumë të shkurt, edhe gjithë mund i këtë qka. Shtu që besoj shumë që vitin e ashëm kemi me ekspozua dhe produktet, po ka qenë shumë mundësi e mirë se kemi mujtë me po produktet ndryshme të cilat kanë ardhë si finale, të pas përbërës materialin e parë që ka ardhë dhe prej Kosovës. E atje kemi po një produkt final që ka dollë prej produkteve të Kosovës që ka qenë shumë motivim e madhe dhe shtyrje që edhe na mu qos ka i treg edhe me ofru produkte finale në treg e ju vetëm me tregu në shumicës ku kryesisht shumicën e rasteve i hupe edhe origina produkte. Erblina, për ju? Fillimisht falënderit për ftesën edhe falënderit programit Swiss Contact edhe për PSE. Për mu si vizitore ka qenë hera e parë këtëherë, ka qenë një eksperiencë mjaftë e mirë, je gjithëherë në hapë me Evropën për botën organike, për shkak se ka ligjërimet ndryshme, informacionet ndryshme që mbahen aty. Për ndryshme, është shumë inspiruse kompanit që janë pjesëmarrëse me produkte finale, do më thonë merë idetë ndryshme, është një përvojë mjaftë e mirë. Ju përmandët që keni qenë vizitore, në fakt të pestat keni qenë vizitore në kuadrë të këti panajiri. Keni shpresë që shumë shpejt mund të jeni edhe ekspozuese produkteve? Po, sigurisht, me qenë se produktet i kam të certifikume organike, po ideja është me bëjë eksperiencë njëherë në tregun vendor, mandej me synu tregun evropian. Pse thoni eksperiencë në tregun vendor, është diçka e re që keni filluar ju, apo? Po, tash tre muaj kam fillu me produkte blef organik, janë, fillimisht kemë startu me 7 lojet e ndryshme të qajit, që bëjmë përpunimin final në filter. Këto produkte janë të certifikume me standardin organik bio. Është eksperiencë e re, hala, jemi që 3 muaj. Sigurisht përshikuaj si tanë, këto janë produkte që kanë sjellë sonte gratë, zonja Zarie, ka sjellë për të parë nga afër se si duken këto bimet mjekuese apo qajrat, ndryshëm aromatik të cilët i kultivojnë, i mbledhin, i përpunojnë dhe finalja është kjo. Apo për të thëmë finalja është në gotë për ta pirë pastaj. Ndërsa kjo është e kompanisë juaj, Erblina, ju e keni bërë këte paketim tani. Paketimi është bërë gjithë shkanë Kosovë, dizajnimi? Po, dizajnimi, paketimi, prodhimi është gjithë dësenë. Ishte kjo loj paketimi për shtatëshëm për të ekspozuar në një panajirë të tilë botërorë si kur kjo që ishte në Gjermani? Po, unë ashtu jem inspiru edhe që kam qenë maheret pjesëmarrëse në panajirin BFA prej agroproduktit,
Zakonisht, kërë e këm pas idejnë me kriju Blifin, atëherë kisha dëshirë me marë ideja, mu inspiru të ta. Edhe kjo më i me thonë paketimi është inspirimi i brendeve evropiane, për ata nuk është produkt që shihet si dizajn shumë të regun tonë, po më besoj që është veçant, mu më pëlqenë, shpresoj që pëlqenë edhe juve tjerë. Urojmë që vitin e ashëm këtë produkt të ekspozoni edhe ju në panajire të tila, si kur gjithë zonjat e tjera. Zonja Zymrie, ju mendoni të jeni vitin e ashëm ekspozuese produkteve tuaja, i keni të gatshmet, ju pyes para prakesh nëse i keni edhe ju të paketuara të gatshmet për tre? Jo, ale, akoma se kam i fillu me paketu, amo shpresoj me të gjitha lojtë e bimve, qajra, qa janë me ekspozu, pse jo. Ju aktualisht e keni kultivimin bledhjen, apo? Spontan edhe në kultivimin kështu me bim të anë lojtë. Ndërsa paketimin nuk e keni akoma? Akoma, jo. I dorëzonin e pikat grumbulluese? Po, të agroproduktin, me kemë bashkëpunim me agroproduktin. Me agroproduktin. 14 vite, në asë njëherë që kemi ndrohen, onë i bashkëpunim shumë i mirë. Edhe gjitha lojt e hamë spontame dhe kështu kultivu me i benjë. E keni menduar ta bëni paketimin, apo e sheni si rrugë më të drejtë të bashkëpunimin me kompanitë që... E menduim edhe këto, pa akoma are se do një rrugë gjallë kjo për me që dejte qojtë, me kam bio, tana, gjitho seni duhet. Po, me ndojna në tarmen. Tani për tani nuk arriti të bërë një gjithë të tjilë. Zonja Zarie, jo e shihni vetën të gatshme për të prezentuar produktet e juaja në një panajir të tjilë, si që ishte kë që ishit ditë më parë si vizitore? U shpresojmë të ardhmen që edhe në do të kemi pasë që i kemi të certifikume edhe në me standartit të aman evropiane që shdojt, pse jo? E keni filluar ju paketimin, apo akuma jeni me këtë formë? E ndë nuk keni fillu me paketim, po shpresojmë që do të fillojmë. Edhe ju aktualisht i dorëzonin pikat grumbulluese, si kur zonja Zymrie? Edhe ne i dorëzojmë pikën grumbulluese, që tash është i 4 vit që bashkëpunojmë me agroproduktin, edhe shpresojmë bashkëpunojmë edhe në tarnën, sepse është një pronor shumë, që me thonë nuk ndërën qmimet që të kompani që jemi me agroproduktin, të gjitha i kemi qmimet e njëta, nuk mundet kërkush me rritë qmimin për shemull të produktit që e merë prej fermerve, e kena të njëtin qmim. Kena pos kërkesa me qmime matë larta, po ato nuk janë të sigurt, për shemull veç vinë të morën produktin një ko të shkurt, edhe tani t'i lonë në besin, kurse të zotri Halitis kena pos kërë probleme, si në pagesa, si në krejt, ka qenë njëri i sakt. Mu për vetim e mi dhonë edhe 200 euro në kilogram, kur së është i sakt, dikush edhe sot janë ta merë, për shemë produktin me një qmim më të shtrejt, në esër tjetë të i produkti, atë të s'ki shka punën me të. Sigurisht se s'jelë dame. Po, Zonja Zarie, aktualisht është me letë për juve kjo mënyre punës, kjo i loj bashkëpunimi, se sa të bëni ndoshta paketimin dhe të shisni si produkt tuaj në drejt për drejt. Po, këshire, gjdo fillim është i shtirë, për ne vëkon njëherë fillimi sa mi anis, okon shumë shtirë, nuk okon letë, tani të orë gradualisht të punu, të mësu, të... Vjenë diri dhe të paketimi, ka dalë krejtë... Sigurisht që në procedura duhet të vëgjatë... Nga dalë sigurt me shku, është mësë mirë ti. Edhe pse të gratë, kena nevoj nga gratë për përkroje, se për të produkti final, me orë dirë të produkti final, normal që duhet më bështetje, edhe pse kemi më posë më bështetje shumë, e falenderojmë për pësen që jemi dhe këto, sëtë që nga kanë dimu edhe me mjetë makinerike, mu më kanë ndimu edhe tash edhe me logon e biznesit me bo, kështu që është një falenderimi madhë, një ndimes shumë e modhe, edhe organizatat tjera nga kanë ndimu, se si gra nga kena nevoj ma shumë për përkroje. Sigurisht për pëse i Swiss Contact për vazhdo në ndimoj gratë në këtë sektor, edhe duhet thënë se falë tyre është një arritje madhe edhe për ju. Zonja Avushe, ju keni planifikuar të jeni pjesë e ekspozimit vitin e ashëm, të mësë shkoni më si vizitore nga se ju nifeni tashme me këto produkte. Po, me na jemi, vëse që jemi përgatë në nëse jemi që një kodë gjatë të në tregë vendorë, edhe mendojmë që do të shkoj me produkte tona, kena edhe na kena punu për paketim, të me thonë kemi pas pak e curi gjatë paketimi dheri kemi janë final, kemi, do me thonë, të nuk kishë diçka shumë ndryshem pa me dhe së kur paketimet e tona atje. Aty qka kërkohet, kërkohet vetëm produkti duhet jetë i certifikuar.
I certifikuar. Organik, po, po, me një certifikat organike. Edhe ne që 3 vite kemi produktin e certifikuar, edhe mendojmë që edhe vitin e ardhshëm të përgatitemi edhe t'i qojmë produktet e tona, por t'i qojmë normal sukur brendi jonë që është 99 lule, për ndryshe shumicën por një pjesë ne e dorëzojmë të pikat e mdoja të grumbullimit, atë shka na të proneve, nuk ka shumë po, ka disa loje që dojnë gratë mi punu edhe na nuk javë nëllë mi punën. Êshtë diçka që mund të logarisni nga se ju këtë herë keni qenë si vizitore, plasi grahën dërmarse, sepse ka pas prodhues të tjerë nga Kosovat, e cilet kanë qenë pjesë e ekspozimit të produkteve të tyre. Êshtë diçka që mund të bëhet në mënyrë individuale, pjesë marja në një panajër të tjilë? A mund të bëni ju personalisht si grahën dërmarse, apo duhet do mos doshmërisht të ndihmoj një organizat që ju të dëpërtonin e panajire të tjila? Jo, na si grahën e mendoj që duhet të apete me pas për krahën dë mos doshmërisht. Po këta që kurion vendosë, do me thonë vendosën e për mes kjesës, këta prodhusën dhej. Ta shumë ne nuk e di që shionë për kjesat të kjesa, më duke që aty duhet edhe me qenë i qarkullim pak i ma i madhë, është i... Flisni për qarkullimin vjetë. Po, janë ato kriterët që i kërkon, kur ti plotësojsh edhe normal aty shtondi edhe pse është i përkrarë për kjesës, besoj që edhe këta është me pagis, do me thonë sepse aty hyrja ishte me pagis. I kanë obligimet e veta, si vërë që duhet mbuluat. Po, nuk është e parreqme, do me thonë. Kjo është që besojnë e për vitin arshëm pa problem, na mund t'jemi aty si gra me produktet certifikume organike në panajirin matë madhë botror. Edhe kujtoj që këto bindë mjekusa jonë shumë të kërkume. Edhe nuk e di jonë përqëndru në Kosovë që i kanë certifikuve të mbindë mjekusa aromatike edhe frutat e malit. Po ka mundësi të certifikohen edhe të tjerat të bujqësis, prodhimet të tjerat bujqësis, sepse aty ishin të gjitha prodhime bujqësore, jo vetëm bimje ku sa aromatika, aty kishtë edhe prodhime të qumshtit certifikume organike, prodhime të shpestaris, edhe kishtë të lëngjeve të ndryshme, kozmetik, edhe kështu që paketime, për me thone e garantumen nga letër rajel ricikluar, kështu që unë e kujtoj që këtu duhet me fillu edhe të tjerët për me u certifiku, sepse i vetëmi digaster që kryon zhvillim, këtu në Kosovë janë minjera, sa ko mujtë une, edhe bujqësia. Me bujqësi konvencional është problem na me depërtu jashtë, sepse kanë tokat më dhoja, kanë hapsirat më dhoja, na i kemi dvogla. Qka mujmi, na mujmi me të certifikuara organike. Është një standart, nuk është shumë i lejtë, po nuk është i parret shumë. E marrin shumë si frekë shumë, dhe me thonë, ka pas Komuna e Prishtinës thirje, po nuk ka apliku kërkush, ku më apliku veqonë, edhe veq me një aplikus nuk e kanë implementu. Nuk e di pëse i friksohen, duhet me fillu se ku kemi arri që sa vite ka kompani agroprodukte këta tjerë të tjerë që eksportojnë jashtë, jonë me vitet tona të certifikum organik. Na e kemë këtë pjallbin spektit për 2007. Edhe ku, jonë do sene që i vinë shumë shpejt në Kosovë, po do të mira nuk i marmi. Do me thonë, duhet me marrë që të certifikimin organik, mi ju nështru standartit organik, nuk është i parret shumë. E merë kosh gjatë? Një procedurë e ti? Po, këto të mbledhje spontane, ose, jo, për mrena vitit mund të certifikosh, në rase e dhe që edhe farën që e ki organike, plehon e ki organik, edhe këto mrena vitit i certifikon, po, mas shumë ti që të merkohë janë 3 vite, nuk janë shumë 3 vite, në fund me dalë jashtë produktet, sepse Evropa, po edhe e gjithë bota, i kërkojnë produktet organike, janë kërkesë edhe janë rritje, në ashtë vitin e kalum, kanë qenë 20%, tash unë e mujë me thonë që 30-20%, se u pak e interesimi shumë i madhë për produkte organike. Ata e kanë problem me prodhu organike, vendet e industrializume, po Kosova është hiqë se ka problem, sepse i ka tokat e menagjushme edhe edin historinë e tokave. E ka më të letë këtë procedurë. Kështu që kënjët vlenë si mesajë,
Nuk do me thonë që veç me shku edhe mu këthypi pa najirit. Edhe kem, po, ishtë në regull, na po vazhdojmë që shto. Na nuk do të vazhdojmë asë njëherë, se ku jemi kanë para sa viteve, ku jemi tash, është një ndryshimi malë si nota me ditën. Po, sigurisht edhe mundësit e tila që ju ofronë për të parë, dhe qka që mungon të këbizneset dhe produktet e juaja, dhe ju realisht të ndryshoni, apo edhe të shtoni kërkesat e juaja për ndryshimet eventuale produkte. Para sa viteve, më duke 2014 apo 15, qysh atëherë ka fillu me i klasifiku, edhe me i pa ku janë potencialet. Edhe PPS-ja ka qenë që na ka nxit për certifikim organik. Fillimisht edhe na ju kemi friksu, sepse me cilin do që të pytësh, do me thonë që apo letësohen kriteret, jo, kriteret vetë që janë rritën, sa ma shumë i shtërngojnë, se i shtërngojnë Evropa, ka masa, paraqesin, tash është një regulore tjetër, ka ndryshu regulorja, por nuk është e parreqme në Kosovën e uraj që jo veç me bimje kus aromatike, po edhe me produkte tjera bujqësore, të depërtojmë edhe të dalim. Unë e di që ka shumë produkte organike, sin perime, sin shpestari, po nuk i nështruat standartit, nuk ta garanton kërkush, ato edhe ti mbetesh mrenda. Me të vërtet uroj tjetë mesaj për gjithë fërmeret të cilët synojnë tregur në ndërkomtar që ti kënë parasysh respektimin e standardeve për të arritur, për të eksportuar produktet e tyre. Po nga kjo që thatë ju zonja Avushe, që përveç bimve mjekuese aromatike të cilat ju realisht të keni pas më të them kështu, më përsynim për ta parë nga afër se si është atje, se si ekspozohen të ashihni paketimin dhe ato se qëfar e shoqëron këtë produkt. Keni parë dhe gjërat e tjera, e përmandet produkte kozmetike dhe kështu. Ishte diçka që juve ta ju bëri kureshtar, ta nisni si produkteri në kompanit e juaja, Blerinda? Diçka më të veçante si nga jo që keni parë. Faktikisht, për mu ka qenë shumë motivimi madhë për shkak që Agro Florentina si kompani është fokusuar në tregun e shumicës edhe tek bizneset ndërkomtare. Dhe me thonë, eksportën prafërsisht 90% të prodhimit. Ndërso, për këta arsye, unë e kom vendosë që bashkë me kompanin, me u fokusu me ndonje aktivitet individuali, cili kom e qenë i fokusu në tregun vendur fillimisht edhe në tregun e pakicës. Për këta arsye, në bashkëpunim me bashkimin evropiani, cili ma ka projekti menaxhuar nga FIQI, programi ATAR 2, cili ma ka mbështet idenë, këm njës një aktivitet që quhet Botanik SHPK, edhe kompania ka për qëllim që tash këtu produktet që ne i përmes Agro Florentinës i eksportojmë në tregun ndërkomtar, me i plasu në paketimet të vogla në tregun e pakicës në Kosovë. Për shkak që ne kemi një shkollë të lartë shumë të madhe të importit dhe vazhdimisht popullin klientët tonë, konsumatorët në Kosovë blenë produkte që janë të importuara nga vendet tjera, e cilat mund të ofruhen nga prodhusit vendur me kualitet edhe më të lartë, përshkak që ne dhe të zgjedhim pjesën më të duhur dhe me kualitet më të lartë bimës që të jetë pjesë këtyre produkteve, jo vetëm mbetjet si që shumë kompani tjera ndërkomtare që importujnë produktet finale në Kosovë aplikujnë këtë regullë. Për atë arsye për mu ka qenë shumë motivuese edhe këmë punu shumë që me njësë këtë aktivitetit, cili tash këmë u plasu në treg, muajnë e arshëm, edhe besoj që jëmë të mundu shumë që me përqunje energji që popullin tonë me afru ma shumë ka natyra, me lidh me natyren e Kosovës, edhe besoj që edhe shpresoj që këmë u përcjellë kjo energji, jemi të punu vazhdimisht. Po e shihni ndonjë rezultat pozitiv në këtë aspekt? Po, përshkak se i kam... Ka vendisim më të madhë për t'ju këthyre natyres, ambientit e pastën nga qytetarët? Po, ku marrë shumë feedback pozitive prej shumë njerëzve cilve ja u këmë përqu mesajë, nëse e këmë komuniku idejnë të këta. Tash jëmë bisedim edhe në disa pika ku me njësë shqitje në produkteve, edhe normal promovimin e tyre. Shpresoj që kam u përqu këj mesaj me atë energjit cilën e kom njësë edhe one, kom i prej këzamrat
konsumatorve tonë, njerëzve tonë Kosovë. Shpresoj që shkoj mirë. Erblina, ju e keni menduar, edhe pse keni një periudhë shumë të shkurtër që keni filluar këtë, por keni ndonjë ide të re se çfarë mund të bëni tjetër nga këto produkte të cilat ju keni aktualisht? Po, sigurisht, unë ashtu kom pas dëshirë pikës parë me fillu me filter, më ka dok proces më i vështirë. Linën e parë, mandej e kom arrit me kriju, dhe më thonë, me filter, produkt final. Ideja, apo lindja e dytë, kam e qenë produkt refuz, që kam ju referu ma shumë botës të farmacis, me bimë mjekësore aromatike, që përdorën për ndonje arsye shëndetësore. Edhe e mendoj linjën e tretë me kriju erza, që përdorën për kuzhinë. Dhe më thonë, edhe për mu ka qenë e panajrë, jam fokusu ma shumë në këto tri lami, për me perfekcionu, për me kriju idejnë ma mirë ashtu se sa e kam në mendje, me marrë ideja ma shumë, mu inspiru ma shumë, dhe më thonë që kjo ka qenë aja kryesorja balës që unë jam fokusu. A është rrugë vështirë të hysh në këto dy segmente, po quaj tek erzat dhe tek produktet refuz? Realisht, ma e vështirë ka qenë produkti në filter. Në filter? Po, përshkak se duhet një makineri që është ma ndryshë se këto, është ma e vështirë mu arritë, plus duhet kapacitet ma i madhë nëse menon me mbulu tregun vendorë. Këto është në linja e dytë dhe tretë janë pak ma të leta, që unë e mendoj në fund 2020-ës, fund të vitit me finalizu ashtu, dhe në vitin e arshëm me dalë edhe ajë produkt. Cilat lojet melmesave? Erza zakonisht mund më konë edhe të përzime, po kemi rozmarinën, timjanin, bazilikumin, magdanozin, po gjithashtu mund më konë të miksume për në ajë produkt veçantë ashtu për mu përdorë. Do të kënë do një emër tjetër, apo do kënë me të njëjtin? Jo, do të kënë në brendin e Blifit. Me të njëjtin, do të të mbajt emri kompanis në të gjitha produktet të tjera që nëzirni në treg. Zonja Zymrie, ju si kompanie keni menduar një gjithë të tim? Një diqka të rejta nëzirni nga kjo, apo do të vazhdojni këtë mënyrë që keni aktualit? Na, për momentin, jem vetëm me fidaune, kem bi 60 fërmer, që ju ja bëjnë na fidaunat vetë, edhe ju shkepim një të fërmerit. Jafqojnë akështu me module, me kretatë, dhe jo spjegojmë qysh milën, sa me sa dimenzionet, jo ja po mshila qysh me mbajt ato kretë, që si janë djenina, jo ja po mshila qysh mshila të në grave, fërmire, treja që janë këtë Dhe të që më shumë aktualisht punoni në këtë mënyrë, ka shumë fërmerët e cilët bashkëpunojnë me ju dhe shprejnë interesit? Bizash djetë ashtë ofër gofri të në qinëshin rëjnë. Rëth 100 fërmerë? Po, 100 fërmerë janë, edhe shumë i kina fërmerë të aman që punojnë janë zojat të gjitha janë... Flisni për komunën e Malisheves nëse... Për Agroshqiponjën, po. Agroshqiponja në Malisheve. Në Malisheve, po. Janë më shumë gjinia femrore që shprejnë interesin punojnë në këtë? Femrore, kretë janë, po, femrore janë. Me familjet e tyre, me familje? Me familje të mine. Na njëherë si fillim, kena fillu vetë me spontane, kena mblidh kachen, mollen, agulichen, në përbisht. Kosovës, tani kena fillu me këtë kultivimin tash që 70 zite. Êshtë me e letë t'i kultivosh dhe t'i mbledhesh apo spontane? Cila është me e letë për ju? Kur e dënë punën, dyat janë të mira. Kur ki qef, ki vëllnet, asë njona nuk është të zashme. Êshtë një rogë e gjallë, e një rogë për do të për ki sfid, ki dhe lodhje, ki për kur e dënë me zemre, me shpirë të bantana. Me këndë punoni ju? Me borën, me thmit. Do të të jeni edhe ju komplet familja e angazhuar në këtë? Po. Zonja Zarije, ju e keni mënduar ndër një produkt të dytë nga këto bimet që i keni aktualisht? Po, ne kemi pas diri tash ciamin kalendullin prej bimbe, mullogën edhe në këto mbledhje spontane më kena disa tjere shumë, po me kultivim kemi tash kemi qef me hedhe me shërebele me do bimë tjera për shembull aromatike. Po, do të mendoni ti kultivoni edhe tjera përveç kësaj spontane? Po, mendojmë ti kultivojmë si vjet. Ta shkum fillu me fermer, me bo, që me thonë, sa fermer po mbohon për këtë vit, sa vitin tjetër, se disa për shembull për vazhdojnë, po disa s'po dojnë edhe me vazhdu. Ka ndonjë arsye që s'dëshirojnë të vazhdojnë, apo do shta e shojnë si pun të vështirë? Thonë drejtën, kjo punë nuk është shumë e rënë, edhe është shumë e lehtë e mirë për femra. Kisha thonë çdo kush që ka pak tokë para shtëpisë ose dikun tjetër, mundet mi kry krejt punë të shtëpisë, 5 orë i mi mbjellë, për ta është shumë e mirë, sa në varët prej dikuj për nej erë, është të shtëpisë, pëse mës me punu, aja tokën e vetë një mbjellë, ato është punë e letë, është punë e mirë, q
që të knoqët syni bëllë kur t'i posh ato lullë, kur të qelin e kur t'i mledhsh, është një knaqësi, pun të kryen shumë shpejt. Unë e pi kry pun të, po mirëna me pun, me kryt pun të, edhe apet po mdel ko, për me, me dalje, me pa e kryt. E, thonë drejtën dhe disa nuk e kanë dështa dhe marak, së një imponën, nuk është që s'kanë levërdi, po mbledhe një ditë, tjetërën ditë kanë qef me dalë, në është ta me shretit, edhe kur të vinë, thëjnë, jo, bës po mu ishmi ta në ditën me mbledhe, që shku në bisedu në bazë të grave, po ka disa që jenë të përkushtume, e dojnë punën, edhe i krynë punë të shtëpijës, dalin i mbledhin lullet, i punojnë, përfitojnë të ardhëra, edhe kjo është një knaqësi, nuk ja lyp as burrit njëra, as djalit, as kërkuj i kiparët e tua, i ndimën shtëpisë tonë, familjes, unë kisha me bo lutjet e të gjithë gratë që kanë mundësi letë mjedhin në të punojnë, se kjo është një sektor që po ka tash prioritet ma shumë, edhe po përkrahët ma shumë, edhe dita ditës besoj që edhe ma shumë do të përkrahët, kështu që pse mos me punu. Ja blenë të angazhëm ja gratë, cilat janë aktualisht fa puna. Pasi që e kanë edhe shqitjen të sigurt, kjo është një shumë e modhe, një përparësi për që shqitja është e sigurt, s'po ju jetë modhin shpe. Zonja Avushe, ju keni ndonjë produkt të dytë nga këto bimë që keni ndjerë? Apo keni ndonjë ide nga panajiri që jeni këthyrë tashmë? Po, realisht na vetëm i kemi tani mbi 30 lojet produkteve në treg, duke filluat thatat edhe uflën e vollës edhe i kemi disa lojet vojrave. Edhe çka kemi menduar na, kemi menduar një kombinim me erza dhe me frutat malit. Do me thonë ato, besoj që, po, ajo do tjetë si ide, edhe ajo do tjetë certifikume organike, po është që mungon trigun tonë, sepse edhe atje ishve që kishë fillu eri në shumë kompani. Shumë kompani prodhuse në Gjermani, ishin Gjermane, edhe na i provum ato, i shiju, kishmi mundësimi shiju, edhe e pash paketimin, nuk është diçka e pa arreqme, vishë du të me këqyrë ato pajisit makinerite dhe me fillu. Ju dhe Erblina që keni si ide të nxjerrni për tregun tonë erzat, janë këto diçka që mungojnë aktualisht nga ndërmarrësit tonë, kemi vetëm të importuara, që e keni si synim këtë ide, apo? Kur e kumë fillu, ne... Po s'ka problem. E kumë fillu që nuk ka pas, do me thonë, lojet qojnave, organike edhe sukur që përvlohen, e kullohen edhe përdoren, nuk ka pas, do me thonë, treg vendor, unë atëhere e kumë fillu. Kure kumë fillu edhe me ufëll, nuk ka pas. Ufëll të prodhume edhe certifikume organike edhe vajrat të destiluar, do me thonë, nuk ka pas. Tash edhe që ky lloj nuk është, nuk është në treg që ajo... Ajo do të për... Ajo besoj që kam ju shërby edhe sukur për një mëngjes, do me thonë. Pse mos me fillu një mëngjes me erza dhe me frutat malit, do me thonë. Me një qaj, me një kafe, edhe kryhet mëngjesi. Ose mund të përdoret edhe për darkë. Se ishë ushqim dietal, ishë ndetëshëm, pa sheqerna, por shijen e amel. Sepse me fruta malit. Ultimet e tila, që fari deshti është zakonshme sjelin për tregun tonë, Erblina? Po, unë më i me të seksë kryesisht kemi pa erëza, dhe më thonë si produkt final, po jo të prodhimit vendor. Për ata ka qenë ideja me u fokusu në erëza si lami e tretë, për me kryu shije të ndryshme për, dhe më thonë, kuzhin, edhe pse jo me qenë, dhe më thonë, vendore, mas janë pre kultivimit dhe deri në proces final në vendin tonë. T'ju pyes të gjithave, keni mundësit të mjaftueshme apo ju ofrohen mundësit për të promovuar produktet dhe punën e juaj? Mundësi ka, po realisht që të cekëm kuptohet që vynë ma shumë përkrahja, po shpresoj që... Ju personalisht, nga kush keni përkrahje për biznesin tuaj? Unë e prej PPS-es, dhe më thonë, edhe Ministria Inovacionit më ka përkrahë në idejnë fillimisht kër e këmë shfaqë ashtu për blith. Këto dy e në konë që nga kam përkrahë edhe, përpëseja realisht nga ka përkrahë edhe me programet në ndryshme që janë për biznes, që janë konë shumë efektive. Ndikun tjetër për momentin së këmë marrë në tim. Po, zonja Zymrie? Keni nevoj për përkrahje, për ta promovuar sa më shumë produktit? Kemi nevoj akoma për makinerit ashtë me dalë në produkte final, për ekspert. Hale nuk kemi akoma do pajife që na vynë për me dalë në treg.
se të regu kur da qështë të jashtë një produkt, do të me konë një qëtëzikum jemi, për produkt do të me konë bio për me dalë të aman finalizim, për me eksportu vetë këtë në jashtë. Zonja Zarie? Në, jemi për kra dhe prej organizatav tjera, sidomos prej PCK dhe CNVP, në pasi që 4 vite që më përkra me fidone, edhe kjo është një ndimes shumë e modhe se për fermer të pikam fidonët të gatshme, e falenderojmë, kështu që kemi përkraje prej shumë organizatav tjera, i falenderojmë, po kemi nevoj si gra, kemi nevoj edhe hala për përkraje. Për përkraje, akoma më të madhe, sigurisht. Se këto, nëse do t'i me inë përpunim, po vynë mjetë shumë makinerike me arderi të qështë të paketimi, për shembul, po vynë edhe mjetë shumë tjera. Zonja Avushe? Përveç në pajisje, do me thonë. Nuk do me thonë që pëndimoni gruës e ki këtë pajisje ose e ki këtë këto fidone për kultivim, ose me një grantë. Përkroja duhet me qenë nevazhdushme dhe duhet me qenë përkroja institucionale. Tuke e ngriti mazhin e produkteve vendore, duke ju dhonë për parësi produkteve vendore në tregë, mësme fillu me njëhere me i tatimu, se s'kem ku shkojmë në api tatimeve. Ne jemi, do me thonë, ne i paguim tatimet, nuk është diçka që... Po si bizneset vogla, një lecije ti të ju ofrot, do të kështë të qenë. Pak për fillestaret. Edhe bashkaresht, institucionet edhe bizneset, qendrat e mdoja, trektore, duhet mi u dhonë hapsirë sa ma shumë produkteve të grave, produkteve vendore. Sepse një pajisje e merë, po pastaj vazhdimisht duhet me funksionu dhe biznesi duhet me jetë për para. Sukuron që kom pas përkrojen prej Maxi Marketit, do me thonë e kom hapsiren, mi qu shtandat e tonë dhe mi vendosë produktet, pse mës me pas hapsiren edhe prej marketeve të tjera, ose qendrave të tjera, që mës me të imponu me njëherë me fillute, me hynë të vëshë, apo me pagu qira, edhe kur të fillon kjo imazh, mi avlon i ven pak më të mirë produkteve vendore, ne këtë ekspozohen ma shumë, besoj që rritemi, forcohemi edhe ka halot e tjera, gra pas taj që kyqen se dihet që tregu jonë është i vërshum prej produkteve të huja. Ka nevoj sigurisht për produkte vendore, po zonja Zarie? Për shembull, nëse një organizat në ndimon, kisha me thonë që te gratë pak... Kër po është puna me përqindje, për shembull, na nuk po kena mundësi se për shembull s'kena ardhë dirë të fitimi aq i madhë edhe që me investu edhe na aty në atë përqindjen. Tash, kër po investujmë na si gronë që atë përqindjen, na po mesmi 0-0 atër s'po mujmi kur gjo me bo. A pa tjetër po du të me investu që ta marë për shembull një dishka të punoj, po këne kër po këthesh nga ona tjetër nuk pe ki njerë, masanena se jo në kredi, po je, jo dishka nuk piki që me morë malë për shemë me ble, ose me e qëto të gratë pak ma shtirë pikena. Blerinda, për ju, është nevojshme përkraja si biznes, apo keni mundësit mjaftueshme për të promovuar produktet e juaj aktualisht? Unë mendoj që gjithmonë përkraja është shumë e rëndësishme, sidomos për bizneset këto në Kosovë, e sidomos këtu të lëmisë tonë që nga një herë në bazat institucionale të institucionave në Kosovë nuk është që e ka një sektor të veçanë, gjithmonë kategorizohen ose të pëmë dhe perime, ose tani vetëm sa ka fillu, në që fëse nuk gabaj një kategorizim i vogël për kultivimin e bujqësis organike, po ju diçka e specifikune, që mendoj që kishtë qenë shumë e rëndësishme si hap institucional mu zhvillu, përshkak që kur identifikohet si sektor institucionalisht, atëherë kuptohet edhe rëndësia e madhe edhe përqindja e madhe eksportit që Kosova e bënd të këtyre produkteve në tregun ndërkombëtar. Për atë arsye, përveç regullimit të kësaj çështje institucionale, mendoj që është gjithmonë e rëndësishme edhe përkroja në asetet fizike, edhe ka çështja e marketingut, është shumë e rëndësishme me pas përkrahje. Ne kemi, si Agro Florentina, kemi pas përkrahje vitin 2019. Kemi ende tash në përfundim një projekt për zhvillimin e këti sektore të proceseve të përpunimit edhe të kultivimit. Ndërsa, përveç përkrahjes fizike,
të asajteve fizike, mendoj që është shumë i rëndësishëm, sidomos për ne si gro, për krohja edhe shtytja që ne me pas me shumë motivim për me punu, për shkak se si femra kemi një numër më të madh të barrierave, sesa meshkujt të cilët janë në këtë sektor, se gjithmonë kur ka edhe ndonjë organizim, për shembull të organizuar për mision të shitjeve ose misione tjera për me mu zhvillu si biznes, gjithmonë je e vetmja ose e dyta, e treta femër në atë grumbull të ndërmarrësve tjerë të gjinisë mashkullore të cilët e kanë gjithmonë më të lehtë për me i kanë jo më të lehtë, po kanë më pak barriera se sa femrat. Jo, realisht në këtë panajir për cilin folëm deri tani që BioFat 2020 që është mbajtur në Gjermani, keni pas një shoqërim nga Ministria e Bujqësisë. Zonja e cila ju ka shoqëruar s'ka mujtë, sonte tjetë me ne këtu në studio për arsye të ndryshme, mirë po duke pas para sysh atë që tha Blerinda, që duhet tjetë një rrugë institucionale që përkra këtë sektor, mjaftë të rëndësishëm duke pas para sysh përqindjen e eksportit të këtyre produkteve, kishtë ndonjë mendim nga Ministria e Bujqësisë, nga zyrtarja e cila ju shoqërojnë në atë ko? Po ju pyes juve nga se vjeket që sështë sonte me ne, po dëshiroj të dinë nëse eventualisht do të apërcjela jo këtë në Ministrinë e Bujqësisë. Faktikisht, ne kemi arritë edhe me bisedu me zonjën Valdejte gjatë gjithë kuës o ishim në Panajer, dhe edhe me marë pjesë në disa prej konferencave cilat ishin dy prej tyre shumë të rëndësishme që pota knatësin shumë që pota mundësin me qenë prezente, që ka qenë parashikimet e tregu, rritës e tregut për bujqësin organike në kontekstin global, dhe tjetra konferencë që kishtë të bëjmë me certifikimin organik në grëpt, cilin tash Kosova këtë vetë kome fillu me 5 kompani, cilat edhe Agro Florentina është pjesë marsje, për herë të parë kemi me apliku certifikimin grëpt, do me thonë të fermerve që i kultivojnë këtu bimë medicinale aromatike, dhe gjatë bisedave të ndryshme e kuptuam që Ministria tash kome arritmi bo disa hapa që në mënyrë institucionale me pas një regull shtetërur në bi produkt, në bi këto logot edhe brendet që dalin si produkte bio ose organike të cilat nuk jenë të certifikune, që se nuk gabaj, si pas bisedimeve që i kemi pas, kemi marrë një shpresë edhe një mesaj pozitiv që ata kanë me punu drejt këtyre. Do të ishte një një mesë madhe, sidomos për ju që keni bizneset e vogla që akoma janë në zhvillim në Sipër. Unë ju falendroj shumë që ishit sonte mysafire në studio dhe datë këtë përvoj me shikuesit e emisionit Startup. Punë të mbare suksese. Mi që të ndëruar, biseduam për panajirin BioFat 2020 që është mbajtur në Nürnberg të Gjermanisë, këto 5 sezonja, naturisht gra ndërmarse nga Kosova, këtë vit patën mundësi të jenë vetëm vizitore, falë për krahjes apo rrugën të cilën ju hapi organizata Swiss Contact këtyre zonjave për të qenë atje dhe për të parë nga afër gjithë produktet që ekspozuan të tjeret në kuadër të këti panajiri më të madhë botëror për bimet mjekuese aromatike, nga se kishtë edhe produktet të tjera si që thënë zonjat, por ne biseduan për atë që këtu aktualisht grumbullojnë apo edhe mbledhin dhe eksportojnë në vendet e tjera pra bimet mjekuese aromatike. Vizitat e tila janë mjaft interesante, sidomos për gratë ndërmarse, për bizneset e vogla nga Kosovat e cilët kanë mundësi të shojnë nga afër, se si punohet në vendet e tjera ndërkomtare dhe naturisht të vën kontakte për produktet e tyre në të ardhmen për të pas mundësi të eksportojnë, apo dhe të jenë të pranishme individualisht në panajiret e tyre. Falemderit shumë me që të ndëruar që u shoqëruat me ne deri në këtë kohë, takimin e radhës e lëm të hënë në arshme nga ora 22:30. Miru pafshim.